Mësue si dhe profesorët, administrata komunale dhe aktiviste shoqërisë civile nga Gostivari bënë pjesë në infoditën të mbajtura në shkollën e mesme teknike komunale Gostivar, si pjesë e një seri aktivitetesh promovuese për programin Erasmus Plus, të organizuar nga Agjencia Kombëtare për Programet Arsimore Europiane dhe Mobilitetit në Maqedoni. Bëhet fjalë për një projekt evropian të Erasmus Plus pranë Komisionit Evropian, i cili mundëson trajnim të mosimdhënësve në disa vende të shteteve antare të Bashkimit Evropian, ku do shkompehen përvoja dhe njëkohësisht shkollat nga Gostivari do të mund të lidhin partneritet me ndonjë shkollë nga Bashkimi Evropian. Mosimdhënësit mund edhe të punojnë në këto vende, të ligjërojnë në shkollat partner, ku përmes programit Erasmus Plus ekziston edhe mundësi për financim për trajnim të mosimdhënësve, tha Dejan Zlatkovski nga Agjencioni Nacional për probleme arsimore dhe mobilitet në Maqedoni. Preko Erasmus Plus programata postoji mogućnost za finansiranje na obuka na nastavnicite koji što imaat želba da odut na obuka vo renomirani centri za obuka niz Evropa i postoji mogućnost za finansiranje na partnerskite projekti što učilištata ke ги realizirat со нивни партнерски училишта од Европа. Се надевам дека ќе имаме успешен инфоден денеска и дека ќе имаме многу корисни прашања од училиштата, особено сега затоа што во текот на март и април месец се крајните рокови за доставување на апликациите и од важност е да ги подготвиме што е можно подобро училиштата за доставувањето на апликациите. Përfitimet nga këto trajnime janë zhvillimet e mosimdhënësve dhe certifikim të mobilitetit dhe trajnimit që mosimdhënësit e fitojnë nga pjesëmarrja në konkurse për trajnim në Bashkimin Evropian. Pastaj, ndërtimi i kapaciteteve të shkollave përmes projekteve partner, që ato i realizojnë me shkollat e tyre partner nga Europa dhe shumë beneficione të tjera. Jas bi sakal da istaknem deka ona što je fokus na programat Erasmus Plus e silen fokus na професионалниот развој на наставниците и признавање или сертифицирање на мобилноста и обуката што наставниците ја добиваат преку учество на некој курс за обука некаде во Европската Унија. Понатаму, градењето на капацитетите на училиштата преку партнерските проекти што тие ги реализираат со нивни партнерски училишта од Европа. И секако не треба да заборавиме можноста што им се дава на училиштата во делот на градење на човечките капацитети преку подобрување на јазичната подготовка на нивните наставници и на учениците преку учеството на обуките или партнерските проекти на Erasmus Plus програмата. Gjatë prezentimit të këtij programi dhe mundësive që ofron i njëjti, në Gostivar interes u tregua për të mësuarit në përmjet lëvizshmërisë individuale që krijon mundësi për individët që të përmirësojnë aftësitë e tyre, për të përmirësuar aftësitë e punësimit dhe rritjen e vetëdijes kulturore.